Data 9 tetor ishte dita e fundit e ekzistencës së shkollës 9 vjeçare dhe kopshtit Vadardh në njësinë administrative Sukth. 481 nxënësit e kësaj shkolle dhe 90 vogëlushët e kopshtit detyrohet tani të bëjnë rreth 4 kilometra rrugë për të zhvilluar procesin mësimor në shkollën Njazim Astori në qendër të Sukthit. Durrës lajm ishte sot në Vadardh, ku shumë prindër dhe gjyshër të nxënësve ngritën shqetësimin për largësinë që ka shkolla pritëse nga shtëpitë e tyre. Sipas banorëve, shembja e shkollës Vadardh duhej bërë kohë më parë, në mënyrë që në fillim të vitit shkollor ajo të ishte gati. Për shumë prej tyre, sidomos gjyshërit, dita nis dhe mbaron me nisjen e nipërve dhe mbesave në shkollë dhe pritjen e tyre kur përfundojnë pas ditë mësimin. Isha tu që kalamajt ke shkolla, presim autobuzin dhe vije, njënin e mare, njënin e qëjk, me të nditën e ditës rrugave. Për realisht që ka kriju vështërsi dhe më thanë, sepse është largu shumë puna e shkollës, fëmijët janë moshat të ndryshme, veçanërisht të vegjlit bëhet fjalë. Autobuzi gjithsesi, edhe pse autobuza ka, janë mundu që t'i marrin masat, prapse prap është i pamjaftueshëm, sepse këtu kanë qenë rreth 700 nxënës. Prindit do të lejnë punën, do të interesohen për fëmijët. 100 punë kam pash. Dhe më derë më shumë 11, dhe më derë në 4, masa në grof stranë, për kur bini shinjat, mes dëzheli, mes shkencullt. Shumë punë kam pash, në kam bërë shumë keqë. Autobuzi është i plot me fjalë gramull janë fëmijët. Nuk ka problemi se janë shumë pas gramull, fëmijët janë shumë të shtyjë njëri tjetëri. Nxënësit pranojnë se shpesh autobuzet mbushen plotë për plotë dhe transporti drejt shkollës vështirësohet, sidomos tani në periudhën e pandemisë COVID-19. Sipas tyre, përfundimi i mësimit në orët e pasdites i penalizon edhe në përgatitjen shkollore për ditën në vazhdim. Është shumë e vështirë për shkak se dhe prindrit nuk pranuan. Është edhe shumë lartë për të vajtur deri atje. Kur ktheheni? Ne kthejm në orën 5:30 dalim nga shkolla, në 6 jena në shtëpi. Dhe ju del koha pastaj për të bërë mësimet apo i bëni para dite? Jo, i bëjmë në dark nga ora 9. Është vështirë? Është pak. Pak a shumë është vështirë sepse gustohemi shumë, autobuzi ka shumë nxënës, edhe duke qenë për këtë, edhe masat e Covidit duhen respektuar, në fakt, por kjo është mundësia dhe s'mund mi të kemi tjetër. Komuniteti i kësaj zone kërkon nisjen sa më shpejt të punimeve për ndërtimin e shkollës së re. Inshallah po vazhdojnë e bëjnë, sepse kështu nëse ka për të nejtë kështu si gërma, dhe të herët ditë të ecin. Sa më shpejt ta bëni shkollën, më mirë për ne. Shkolla nënvjeçare Vadardh kishte marrë dëmtime nga tërmeti 26 nëntorit 2019, por deri tani ajo ishte funksionale. Bashkia Durrës ka zhvilluar 2 javë më parë, por dhe ditën e sotme, 2 dëgjesa publike për shkollat që do të rindërtohen me fondet e Bashkimit Evropian në kuadër të projektit EU for School. Në proces për të ndërtuar janë 16 godina arsimore, kopshte, shkolla nënvjeçare dhe të mesme. Në dëgjesat publike është theksuar se të gjitha godinat arsimore do të ndërtohen me Eurocode 8, duke i siguruar nxënësit dhe fëmijëve ambiente me standarde të larta.